Në kuadër të aktiviteteve të planifikuara për këtë muaj, Djenët e Tovë dhe Gostivari janë kryer disa aksione kontrolli nga pjesëtarë të sektorit për punë të brendshme në Tetov, ku janë përfshirë bicikleta dhe motocikleta. Në këto kontrolli janë zbuluar dhe sankcionuar në mënyrë adekuate disa kundërvajtje. Në aksionin e Tetovës është vërtetuar se 9 persona, motocikletat e tyre i kanë drejtuar pa leje adekuate për vozitje. 7 motocikleta kanë qenë në regjistrim të skaduar, ndërsa një prej tyre as pak nuk ka qenë regjistruar. Këto kundërvajtje janë rrumbullaksuar me 22 flet pagesa për gjop, 2 prej tyre me vërejtje me shkrim dhe me përjashtim nga komunikacioni. Gjegjësisht bëhet fjalë për 8 automjete dhe 9 vozitës. Në këtë aksion të policisë gjithashtu janë zbuluar edhe disa kundërvajtje të tjera, në të shumtën e rasteve vozitës që drejtojnë automjete pa leje për vozitje, automjete me regjistrim të skaduar, si dhe vozitës fillestar. Në aksionin e dieshëm të Gostivarit, të realizuar nga ora 16 deri në orën 22, është konstatuar se 10 motociklistë nuk kanë përdorur helmeta mbrojtëse, 3 kanë drejtuar motocikletat pa leje për vozitje, ndërsa 2 motocikleta janë zbuluar me regjistrim të skaduar. Për të gjitha këto kundërvajtje janë përgatitur 15 fletë pagesa për gjopë.